Nuk po përpiqem të kërkoj atë që nuk tradhton, po përpiqem të kërkoj atë që di ta fshehë tradhtin. Fol për ato që kanë tradhtu ti se. S'di gjë me. Po pse kërkon atë që përpiqet ta fshehë tradhtin? Se do të thënë që është i zgjut paktën. Pse kjo Ti është të zgjuar? budall. Po ti s'ke pse thu gjithë tradhtojnë, se s'tradhtojnë gjithë. Pse ti s'ke tradhtu? Jo, asnjëherë. Ti s'ke tradhtu? Jo, asnjëherë. Ti s'ke tradhtu? Që është ti të dami? Por ti pse që na Të qit tre keni tradhtuar. Që na qit keq kohë. Dhe pranojeni. Jo, Të tre se pranoj se s'e kam bërë. keni pra të tre keni. E di ku është e bukur, se që sa bukur e thamë, se kom gjuhë nga si femër këtë daku. Thot ta boj, po ti i zgjut ta mshefi. Po më burr se minimalisht kaq Ky bëj. është ky është dëshpërim. Është Jo, nuk është dëshpërim. Jo, ky nuk është dëshpërim. dëshpërim. Një femër që ta Ky thot këtë, më. është një farë, ky është një farë respekti, sepse Po. në fund ditës unë nuk du ta di fare se çfarë Bravo. bën ti dhe Respekti nuk në është fare në momentin të njëjtën dhomë një në sekond. momentin që kjo ndodh. Një sekond. Faleminderit. Në Unë jam Eno, nëse nuk na keni ndjekur akoma, subscribe, follow në të gjitha platformat tona tek Andale Al.